Fondit Monetar Ndërkombëtar për ndihmën dhe mbështetjen e dhënë për forcimin e financave publike, sidomos në lidhje me përmirësimin e administratës shtetërore, përmirësimin e sistemit të monitorimit dhe kontrollit, rritjen e cilësisë së shpenzimeve publike. Rritja ekonomike e vendit është tashmë e stabilizuar në parametrin e 4%, pavarësisht luhatjeve të tremujorit, të ndikuar kryesisht me faktorë të jashtëm, të lidhur me situatën në vendet partnere, pritet që në pjesën e mbetur të vitit ekonomia të vazhdojë prillin pozitive. Sektorët e bujqësisë, ndërtimit dhe turizmit pritet të kompensojnë luhatjet në sektorin e energjisë. Kërkesa e brendshme pritet të jetë e qëndrueshme, pavarësisht rreziqeve në rritje të kërkesës së jashtme. Papunësia ka shënuar rënje duke arritur në nivelin e 12.3%, referuar raportit të Bankës Centrale. Ndërsa sipas Instat, në vitin 2018 në Shqipëri janë 1.23 milion të punësuar. Vendet e lira të punës, edhe gjatë tremujorit të parë, kanë treguar një trend pozitiv. Të dhënat e deklaruara në zyrat e punës flasin për 11.101 vende të lira pune për tremujorin e parë të vitit. Punësimet realizuar vetëm nga zyrat e punësimit në tremujorin e parë tregojnë një rritje prej 30%. Të ardhurat tatimore kanë qenë përgjithsisht të kënaqshme gjatë tremujorit të parë, vetëm nga tatim fitimi gjatë 4 mujorit janë mbledhur 17% të ardhura më shumë se njëjta periudhë e një viti më parë. Në një kohë që siç e dini, ne kemi lehtësuar tatim fitimin për bizneset me xhiro deri në 14 milion lekë, duke zbritur normën në 5% nga 15%. Ndërsa të ardhurat e pushtetit vendor për tremujorin e parë të vitit 2019 patën një rritje prej 37.8% krahasuar me tremujorin e parë të vitit 2019. Një aspekt tjetër për të theksuar është dhe angazhimi i qeverisë për të shtuar ndjeshëm rimbursimin e TVSH-s. Pritet që të arrijë në norma normale brenda këtij tremujore. Kemi marrë angazhim për të paguar të gjithë rimbursimet e prapambetura në një kohë sa më të shpejtë dhe vetëm në 4 mujorin e parë janë paguar rreth $12 milion apo 28% më shumë se sa një vit më parë. Siç e dini, stoku i rimbursimeve ka ardhur për shkak të ngarkesës së menjëhershme të disa projekteve të mëdha, me të cilat ne tashmë kemi marrëveshje ristrukturimi pagesësh. Të sa më lartë, në këndvështrimin tonë, qëndrojmë optimist për një tremujor të ardhshëm dhe tregues pozitiv në drejtimin e të ardhurave, kjo dhe për shkak të rritjes kapaciteteve në drejtim të mirë administrimit të procesit të analizës. Ndaj ne mbetemi konfident që deficiti buxhetor parashikuar në fund vitit të jetë i pandryshuar dhe borxhi publik në rreth 5.5%. Edhe fundamentet e tjera ekonomike kanë qenë të qëndrueshme dhe përgjithësim në progresim. Pozicioni i jashtëm i ekonomisë ka shënuar përmirësim, ku teprisa e bilancit pagesave u rrit ndjeshëm në 2018-ën, për ngushtimit të deficitit llogarisë korrente dhe për rritjes së fluksit financiar, ku spikatën flukset hyrëse të investimeve të huaja direkte, të cilat në 2018 arritën shifrën e 1 miliard eurove. Po ashtu, ndjeshmëria e gjendëve ekonomik si bizneset, ashtu dhe konsumatorët, rezultojnë mbi mesatarin afatgjat dhe në përmirësim edhe për tremujorin e parë të këtij viti. Ndërkohë që sistemi financiar mbetet i mirë kapitalizuar dhe likuid. Në aspekt të administrimit, është rritur roli dhe kapaciteti i ministrisë në menaxhimin e risjeve. Në bashkëpunim të ngushtë me Bankën Botërore, Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe Bashkimin Evropian, kemi bërë hapa konkret në monitorimin e kontratave PPP, ku me ligjin e ri që pritet miratohet së shpejti, Ministria e Financave merr një rol kyç në të gjitha hapat e procesit, për të minimizuar risjet e mundshme dhe duke siguruar integrimin me objektivat afatmesme buxhetore. Një sistem i ngjashëm monitorimi është ngritur dhe për ndërmarrjet shtetërore, veçanërisht ato të sektorit të energjisë dhe ujësillsave, por jo vetëm. Monitorimi është rritur në të gjitha ndërmarrjet publike për të rritur efektivitetin e tyre dhe për të minimizuar kostot buxhetore që mund të shkaktohen. Detyrimet e prapambetura janë nën kontroll dhe pritet të ulen më tej këtë vit në një nivel të qëndrueshëm dhe të papërfillshëm. Krijimi i detyrimeve të reja, si në nivel qendror dhe atë lokal, është e lidhur me fazën e korrektimit, duke i dhënë përparësi shlyerjes së detyrimeve më të vjetra dhe duke mbajtur vonesën e shlyerjes në kohë optimale. Gjithsesi, synimi është që në fund të këtij viti, çështja e detyrimeve të prapambetura të mos përbëjë më shqetësim për financat publike.
Për sa i përket projektit të Korporatës Shqiptare të Investimeve, AIC, jemi në një proces të ngushtë konsultimi me partnerët tanë ndërkombëtar. Objektivi kryesor mbetet administrimi me eficiencë dhe rritja e vlerës së aseteve publike të papërdorura aktualisht nëpërmjet një procesi me kontributor partner serioz dhe investitor të huaj. Nuk ka asnjë qëllim tjetërsimi pronash publike. Procesi të konsultimit do të jepet gjithë koha e nevojshme për të saktuar çdo aspekt të këtij ligji. Një proces të plot konsultimi synojmë edhe për paketën fiskale. Për këtë, në bashkëpunim me FMN, do të ndërmarrim një analizë për strategjinë afatmesme të ardhurave, si në aspektin e politikave fiskale, ashtu edhe për çështjet e përmirësimit dhe modernizimit të mirë administrimit. Jemi duke punuar ngushtësisht në një riformatim të modelit të riskut dhe mënyrës së inspektimit për të përmirësuar analizën e brendshme, por edhe për të luftuar informalitetin në mënyrë më efektive. Me këtë rast, dua të rivlerësoj përsëri ndihmën e pandërprer të gjithë partnerëve, dhe në veçantë të FMN-s, për forcimin e financave publike për të rritur vlerën e përdorimit të taksave të qytetarëve shqiptar. Ju faleminderit. Nderuar përfaqësues të medias, nderuar ministre, nderuar përfaqësues i Fondit Monetar Ndërkombëtar, lejoni në radhë të parë të falenderoj misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar për diskutimet e frytshme që kemi pasur gjatë 2 javëve të fundit. Siç mund të jeni në dieni, këto diskutime zhvillohen në kuadrin e monitorimit postprogramor që Fondi Monetar Ndërkombëtar i bën vendit tonë. Lejoni po ashtu të theksoj se me misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar kemi ndarë pikpamje të ngjashme mbi stadin e zhvillimit të vendit, mbi sfidat që kemi përpara dhe mbi politikat dhe masat e nevojshme për adresimin e tyre. Në vijim dëshiroj të ndaj me ju opinionin e Bankës së Shqipërisë lidhur me këto tema. Në vlerësimin ton, pozicioni ciklik dhe ekuilibrat e përgjithshëm të ekonomisë shqiptare kanë vijuar të përmirësohen. Zgjerimi i kërkesës agregate, i ardhur kryesisht si pasojë e rritjes së konsumit dhe investimeve private, ka mundësuar ruajtjen e trendit pozitiv të rritjes ekonomike dhe shfrytëzimin gjithnjë më të plotë të kapaciteteve prodhuese. Paralelisht me to, balancat e jashtme të ekonomisë kanë ardhur në përmirësim, borxhi i brendshëm është reduktuar dhe bilancet financiare të sektorit privat janë forcuar. Rritja e punësimit dhe e pagave ka sjellë forcimin e presioneve të brendshme inflacioniste. Megjithatë, norma e inflacionit mbetet ende në objektivin ton si pasojë e forcimit të kursit të këmbimit dhe e faktit se kërkesa agregate është ende e pamjaftueshme për të siguruar kthimin e inflacionit në objektiv. Tregjet e brendshme financiare shfaqen të qeta dhe të përshtatshme për mbështetjen e rritjes ekonomike. Likuiditeti në sektorin bankar është i bollshëm, normat e interesit të kredive janë të ulta dhe kursi i këmbimit paraqitet relativisht i qëndrueshëm. Po ashtu kredia bankare ka shënuar përmirësim të ritmeve të rritjes dhe diversifikim gradual të portofolit kredis. Treguesit kryesor të shëndetit sektorit bankar, likuiditeti, kapitalizimi dhe përfitueshmëria mbeten në nivele të larta, ndërsa treguesi i kredive me probleme ka një trend të qartë të rënës. Së bashku me konsolidimin në proces sektorit bankar, këto i hapin rrugën një qëndrimi më aktiv të sektorit në kreditim. Këto trende zhvillimi kanë pasqyruar së pari përmirësimin e ambientit të jashtëm, së dyti harmonizimin e konsolidimit fiskal me stimulin monetar dhe politikat e stabilizimit dhe zhvillimit të sektorit financiar, si dhe së treti reforma strukturore të ndërmarra gjatë kësaj periudhe. Sa i takon Bankës Shqipërisë, gjatë vitit 2018, ne kemi vijuar e madje forcuar stimulin monetar, duke ulur më tej kostot e financimit dhe duke zbutur luhatjet në tregun valutor. Po ashtu gjatë vitit 2018, Banka e Shqipërisë ka punuar në vijimësi për zbatimin e planit të masave për reduktimin e kredive me probleme, ka ndërmarrë veprime konkrete për zbatimin e programit kombëtar për rritjen e përdorimit të lekut në jetën ekonomike dhe financiare të vendit, ka punuar për përmirësimin e kuadrit rregullator
të praktikave mbikëqyrëse të sektorit bankar dhe për forcimin e rrjeteve të sigurisë të sistemit financiar, si dhe ka ushtruar më tej kompetencat e veta për zhvillimin e tregut financiar dhe të sistemit pagesave. Perspektivat e zhvillimit të vendit mbeten pozitive. Në mungesë të goditjeve, ekonomia shqiptare do të vijojë të rritet në fatmesëm, duke nxitur rritjen e punësimit dhe të pagave, kthimin e inflacionit në objektiv dhe përmirësimin e mëtejshëm të ekuilibrave të përgjithshëm makroekonomik të vendit. Materializimi këtyre parashikimeve dhe përmbushja e objektiveve tona kërkon ruajtjen e kahut aktual të politikave ekonomike, stimulit monetar, konsolidimit fiskal dhe të kujdesit të vazhduar ndaj stabilitetit financiar të vendit. Në veçanti, normalizimi i politikës monetare do të jetë i kujdesshëm dhe intensiteti i stimulit monetar do të përshtatet me balancën e presioneve inflacioniste. Nga ana tjetër, sikundër kemi thënë dhe më parë, balanca e rreziqeve paraqitet të zhvendosur dukshëm në kahun e poshtëm. Në veçanti, përkeqësimi i ndjeshëm i ambientit të huaj dhe tensioni i rritur politik në vend mund sjellin pasoja negative për ekonominë. Banka e Shqipërisë po monitoron me vëmendje zhvillimet e huaja, duke synuar të identifikojë reagimin e dur dhe ta ndërmarrë atë në kohë. Po ashtu ne gjykojmë se çdo përpjekje në funksion të qetësimit të situatës politike do të kontribuonte në ruajtjen e trendit pozitiv të zhvillimeve ekonomike. Në çdo rast, reagimi i Bankës së Shqipërisë nëpërmjet instrumentave të saj kryesore, politikës monetare dhe rregullimit të mbikëqyrjes bankare, do të jetë koherent me sfidat që kemi përpara dhe konsistent me përmbushjen e objektivave tona. Në afatgjat, Banka e Shqipërisë vijon të konstatojë se vendi ka nevojë për vazhdimin e reformave strukturore. Këto reforma duhet synojnë rritjen e produktivitetit dhe të konkurrueshmërisë, përshpejtimin e ritmit të rritjes dhe ritmit konvergjencës me Bashkimin Evropian, si dhe rritjen e qëndrueshmërisë ekonomisë dhe sistemit financiar shqiptar. Reforma strukturore duhet vijojnë të jenë largpamse, ambicioze dhe gjithëpërfshirëse. Ato duhet të ankorohen gjithnjë më tepër në procesin e integrimit evropian dhe të synojnë një konsensus sa më të gjerë politik dhe social. Brenda fushës së saj të ekspertizës, Banka e Shqipërisë ka qenë dhe do të mbetet një partner i angazhuar dhe serioz në çuarjen përpara të agjendës së zhvillimit të vendit. Ju falenderoj. During April 25th through today, an IMF team has been in Albania for the second post-program monitoring discussions. Në periudhën nga 25 prilli deri sot që flasim, një ekip i Fondit Monetar Ndërkombëtar, FMN, ka vizituar Shqipërinë për të zhvilluar diskutime për monitorimin e dytë pas programit, shkurtimisht MPP. Post-program monitoring discussions focus on vulnerabilities and risks. Këto diskutime u fokusuan te pikat e dobëta dhe tek risqet. We find that Albania's economic outlook is broadly favorable. Growth is expected to moderate in 2019, but remain close to 4% over the medium term. Neve mendojmë se perspektiva ekonomike e Shqipërisë është përgjithsisht e favorshme. Rritja e saj pritet të jetë moderuar në vitin 2019, megjithatë do të vijojë të jetë afër nivelit prej 4% në periudhën afatmesme. This year, growth is expected to slow to 3.5%, owing to the base effect of record electricity production in 2018 and the slowdown in partner countries. Këtë vit rritja parashikohet të ngadalësohet në 3.5%, për shkak të efektit bazë të prodhimit rekord të energjisë elektrike në vitin 2018 dhe ngadalësimit të saj në vendet partnere.
In the medium term, activity is expected to be driven by a pickup in European Union growth, increasing labor market participation, a gradual strengthening of exports, including tourism, and the investment needed to close Albania's large infrastructure gap. Në periudhën afatmesme, veprimtaria pritet të nxitet nga një përshpejtim I rritjes së NBE, rritja e pjesëmarrjes në tregun e punës, fuqizimi gradual I eksporteve, përfshirë turizmin dhe investimet e nevojshme për të mbyllur hendekun e madh infrastrukturor në Shqipëri. However, sustained development also hinges on improvements in economic governance, including in the rule of law and the fight against corruption. Megjithatë, zhvillimi I qëndrueshëm varet edhe nga përmirësimet në qeverisjen ekonomike, përfshirë në fushën e shtetit ligjor dhe në luftën kundër korrupsionit. As inflation remains well below its 3% target, the monetary policy stance should continue to be very accommodative. Inflation is expected to converge slowly towards its target as the output gap narrows and inflation in the euro area recovers. Ndërkohë që inflacioni mbetet ndjeshëm nën objektivin prej 3%, politika monetare duhet të vijojë të jetë shumë akomoduese. Pritet që inflacioni të konvergojë ngadalë drejt objektivit të vendosur, me ngushtimin e ndekut të prodhimit dhe rimëkëmbjen e inflacionit të eurozonës. However, there are important downside risks. Albania is significantly exposed to the increasing risks to growth in the European Union, notably in its main trading partners. On the domestic front, the vulnerabilities are mainly in the public sector. Megjithatë, ka riske të rëndësishme që anojnë për nga ana e rënies. Shqipëria është ndjeshëm ekspozuar ndaj riskjeve të rritjes në BE, sidomos në partnerët e saj kryesor. Në frontin e brendshëm, dobësitë janë kryesisht në sektorin publik, ndërkohë që deficiti fiskal ka rënë gjatë vitit 18. While the fiscal deficit declined in 2018, it is projected to widen to 2.5% of GDP in 2019, which includes 0.4% of GDP for guarantees for new loans to the energy sector. Ndërkohë pra që deficiti fiskal ka rënë gjatë vitit 2018, ai parashikohet që të rritet në 2.5% të PPB-s në vitin 2019, ose përfshirë 0.4% të PPB-s për kredit e reja për sektorin energjetik. This widening is driven in large part by the planned repayment of government arrears, which by itself is welcome. However, the deficit is also augmented by recent tax measures that erode and complicate the already narrow tax base. Moreover, there are risks of further revenue shortfalls and expected losses in the energy sector due to lower hydropower production. Kjo rritje nxitet përgjithsisht nga shlyerja e planifikuar e detyrimeve të prapambetura të qeverisë, çka në vetvete është diçka e mirëpritur. Por kjo rritje e deficitit vjen edhe nga masa tatimore të fundit që e zvogëlojnë bazën tatimore, e cila dhe më parë ka qenë ngushtë dhe që parashikojnë trajtim preferencial për të tjerë sektor shtesë, përfshirë dhe uljen e TVSH-s dhe shkallës së tatimit mbi fitimin. Despite a decline in recent years, public debt continues to be high, at 69.9% of GDP, including arrears. At end 2018, and it is expected to decline to 66.3% of GDP by the end of this year. Në pavarësisht nga rënja pra gjatë viteve të fundit, borxhi publik vazhdon të jetë I lartë, në rreth 69.9% të PPB-s, përfshirë detyrimet e prapambetura në fund të vitit 2018 dhe parashikohet të zbresë në 66.3% në fund të këtij viti. At the current level of public debt and the deficit, fiscal policy has little room for absorbing or offsetting adverse shocks. Furthermore, there are fiscal risks from the increasing contingent liabilities, such as those related to public-private partnerships.
Në nivelin aktual të borxhit publik dhe të deficitit, politika fiskale ka shumë pak hapësirë për të përballuar apo kompensuar tronditje negative. Gjithashtu, risqet fiskale janë rritur edhe nga rritja e detyrimeve të kushtëzuara, siç janë ato që lidhen me partneritetet publike-private, pra PPP-t. Building on recent reforms to strengthen risk management and tax administration, we recommend containing fiscal risks and creating fiscal buffers, which requires further fiscal consolidation via sustainable revenue efforts and stronger budgetary institutions. Duke u mbështetur në reformat e kohëve të fundit për forcimin e administrimit të risqeve dhe të administratës tatimore, ne rekomandojmë kufizimin e risqeve fiskale dhe krijimin e amortizuesve fiskal përmjet konsolidimit të mëtejshëm fiskal me përpjekje të qëndrueshme në anën e të ardhurave dhe fuqizimit të institucioneve buxhetare. Përmjet konsolidimit të mëtejshëm fiskal me përpjekje të qëndrueshme në anën e të ardhurave dhe fuqizimit të institucioneve buxhetare. Specifically, we urge the authorities to use the favorable economic environment to improve the fiscal position by strengthening the revenue base. This adjustment should be achieved through higher revenues because Albania's large infrastructure and human development needs argue against expenditure cuts. We recommend strengthening the tax system by reversing measures that fragment and weaken the tax base and by leveling the playing field for businesses. Pra, ne konkretisht rekomandojmë për që të bëjë një korrigjim I cili duhet arrije përmes rritjes së të ardhurave fiskale, sepse nevojat e mëdha që ka Shqipëria për infrastrukturë dhe zhvillim njerëzor nuk lejojnë shkurtime të mëtejshme të shpenzimeve. Rekomandojmë fuqizimin e sistemit tatimor nëpërmjet anulimit të masave që e fragmentojnë dhe dobësojnë bazën tatimore dhe nëpërmjet nivelimit të fushës së lojës për bizneset. Urgent action is needed to curtail the persistent public sector arrears. These arrears undermine the business climate and trust in the government. We urge the authorities to ensure the full and timely payment of all validated new VAT refund requests from now on, disconnecting them from corresponding revenue flows. And we welcome the authorities' plan to repay the outstanding stock of VAT refund arrears as soon as possible. Pra, nevojitet dhe veprimi menjëhershëm për të kufizuar detyrimet e prapambetura të sektorit publik. Këto detyrimet prapambetura e cënojnë klimën e biznesit dhe besimin në qeveri. I nxisim autoritetet të sigurojnë shlyerje të plotë dhe në afat të çdo kërkese të re të miratuar për rimbursim të TVSH-s, duke mos I lidhur rimbursimet me flukset përkatëse të të ardhurave tatimore. Ne mirëpresim planet e autoriteteve për të shlyer stokun e pashlyer të rimbursimit të TVSH-s sa më shpejt që të jetë e mundur. Debt management should be improved, including by resuming the issuance of short-term, that is 3 months and 6 months, T-bills. While the authorities have made valuable progress in lengthening the maturity of public debt, this should not halt the issuance of short-term instruments. Pra, të përmirësohet administrimi I borxhit, përfshirë edhe nëpërmjet rifillimit e emetimit të bonove afatshkurtra të thesarit, 3 mujore dhe 6 mujore. Edhe pse autoritetet kanë arritur progres të vyer në emetimin e përsa I takon zgjatjes së afatit të maturimit të borxhit publik, kjo nuk ka përse të pengojë emetimin e instrumenteve afatshkurtra. Furthermore, while the increased reliance on Eurobond issuances may seem beneficial in favorable times, building a robust and liquid domestic debt market should be a priority, as it helps mobilize domestic savings and reduces currency and rollover risks. Po kështu, megjithëse mbështetja në rritje të emetimit të eurobondit mund të duket e dobishme në kohërat favorshme, prioritet duhet përbëjë ngritja e një tregu të fuqishëm dhe likuid të borxhit të brendshëm, duke qenë se kjo ndihmon në mobilizimin e kursimeve të brendshme dhe I ul risqet e monedhës dhe të rifinancimit të borxhit. We urge the authorities to make use of the recent amendments to the PPP law to limit the risks
from PPP-related contingent liabilities, and to ensure more consistent public investment management. This is important to protect the public finances and to help ensure value for money. As the Ministry of Finance and Economy embarks on its new role as gatekeeper for PPPs, it will be essential to make sure that it has the capacity to assess the risks and costs of these projects. We also continue urging the authorities to abolish the use of unsolicited proposals for PPPs. Nxitësi me autoritetet I përdorin ndryshimet e fundit të bëra në ligjin për PPP-t për t'i kufizuar risqet që lindin nga detyrimet e kushtëzuara të lidhura me to dhe për të siguruar një administrim më të qëndrueshëm të investimeve publike. Kjo ka rëndësi për mbrojtjen e financave publike dhe për sigurimin e maksimizimit të vlerës. Me marrjen përsipër të një roli më të ri nga Ministria e Financës dhe Ekonomisë si filtr për PPP-t, duhet siguruar që kjo ministri të ketë kapacitetin për të vlerësuar risqet dhe kostot e këtyre projekteve. Ne vijojmë të nxitësim autoritetet që të ndalojnë përdorimin e propozimeve të pakërkuara për të gjitha PPP-t. We strongly advise the authorities to revisit recent proposals for establishing the Albania Investment Corporation to help avoid risks to the budget and to the integrity of the public investment management framework. I këshillojmë fuqimisht autoritetet të rishikojnë propozimet e fundit për krijimin e Korporatës së Investimeve Shqiptare, KISH, për të ndihmuar kështu në shmangjen e riskjeve ndaj buxhetit dhe ndaj paprekshmërisë së kuadrit të administrimit të investimeve publike. Containing fiscal risks requires improving the performance of the energy sector, which is financially weak and struggling with endemic arrears. The dependence of the sector on rainfall exacerbates its financial vulnerability and creates risks for the government budget, including this year. We encourage the authorities to implement the restructuring plan for the sector prepared with World Bank advice to put the sector on a sustainable financial footing. Kufizimi I riskjeve fiskale kërkon përmirësim të ecurisë në sektorin energjetik, I cili është financiarisht I dobët dhe I prekur nga detyrimet të prapambetura endemike. Varësia e këtij sektori nga rreshjet e përkeqëson dobësinë e tij financiare dhe krijon riskje për buxhetin e shtetit, përfshirë dhe për këtë vit. I nxisim pra autoritetet të zbatojnë planin e ristrukturimit për sektorin, të përgatitur me këshillat e Bankës Botërore për ta vënë këtë sektor mbi baza të qëndrueshme financiare. Further measures are also in order to contain risks from the financial sector. The banking sector is finishing a consolidation process and is well capitalized and liquid. Nevojiten edhe masa të mëtejshme për të kufizuar risqet që vijnë nga sektori financiar. Sektori bankar është drejt përfundimit të procesit të konsolidimit dhe është I kapitalizuar dhe I likuid. However, structural weaknesses in the credit environment undercut the business climate, especially for small and medium-sized enterprises, and hinder the transmission of monetary policy. Unlocking credit growth would require an ultimate resolution of the stalemate with bailiffs, full implementation of the insolvency and resolution framework, and government measures to support further de-euroization. Por dobësi strukturore në kreditim e kanë cënuar klimën e biznesit, sidomos për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme në NVM-t, dhe e pengojnë transmetimin e politikës monetare. Zhbllokimi I rritjes së kreditimit do të kërkonte një zgjidhje përfundimtare të ngërçit me përmbaruesit, zbatimin e plotë të kuadrit të falimentimit dhe ndërhyrjes së jashtëzakonshme dhe masat të qeverisë për të mbështetur de-euronizimin e mëtejshëm. We welcome the ongoing measures by the Bank of Albania to strengthen the regulatory and supervisory framework and implement Basel standards amidst the changes in bank ownership and to continue cleaning up bank balance sheets with a reduction in NPLs. The bank has also put in place more intensive inspection for banks with new shareholders. We advise the Bank of Albania to increase the frequency of inspections for other banks to enhance its ability to identify risks stemming from large exposures and related party lending.
English. I can do it from the English. Ne mirëpresim masat që ka marrë Banka e Shqipërisë për të forcuar kuadrin rregullator dhe mbikëqyrës dhe për të zbatuar standardet e Bazelit midis ndryshimeve në pronësinë e bankave dhe për të vazhduar pastrimin e bilanceve të bankës me një ulje të kredive të këqija. Banka gjithashtu ka marrë masa për të kryer inspektive intensive për bankat me aksionar të ri. Gjithashtu e këshillojmë Bankën e Shqipërisë të rrisë shpejtësinë e inspektimeve për bankat e tjera për të rritur aftësinë e saj për identifikimin e rrezikeve që burojnë nga ekspozimi i madh ndaj palëve të lidhura kredimarse. We also urge the authorities to continue reforms to address weaknesses in the anti-money laundering and CFT framework by implementing the action plans to address the deficiencies identified in the Moneyval evaluation report without delay. Gjithashtu i nxisim autoritetet të vazhdojnë reformat në përgjigje të dobësive në kuadrin e parandalimit të pastrimit të parave, luftës kundër financimit të terrorizmit nëpërmjet zbatimit pavonesë të planeve të veprimit për të trajtuar mangësitë e identifikuara në raportin e vlerësimit të Moneyvalit. Finally, I want to thank the authorities and all our other counterparts for the excellent collaboration and for their hospitality. Thank you. Dhe së fundi dua të falenderoj autoritetet dhe të gjithë palët e tjera për bashkëpunimin e shkëlqyer dhe për mikpritjen e tyre. Faleminderit. Përshëndetje. Aurora Surçe nga FMN. Kisha një pyetje për shefin e misionit të FMN-s dhe një për zonjën e Ministrit të Financave. Duke qenë se ju thatë në deklaratën tuaj që duhet një korrigjim fiskal, çfarë synoni konkretisht nëpërmjet një rekomandimit të tillë? Propozoni një rritje të mundshme të taksave? Dhe pyetja për zonën në Denaj, bazuar në ato që edhe partneri juaj, FMN-ja, deklaroi për korrigjime fiskale, ju thatë që po do bëhet edhe paketa fiskale aktualisht është në diskutim. Ku do bëhen ndryrime, ku konkretisht? Dhe apo diskutohet rritja e taksave? Do you intend to increase taxes? Thank you for the question about the fiscal adjustment. It is correct that we are suggesting to the authorities to consolidate the public finances a bit further in order to reduce the level of debt a bit faster. And it's also correct that we recommend doing this through actions on the revenue side. That does not necessarily mean raising the level of taxes. We think that the most important proposal is to look again at the structure, the design of the tax system. For example, in the last few years, several measures have been introduced that make the system more complex. Pra, ashtu është që ne kemi konsultuar me Ministrinë e Financave, kemi bërë propozimet tona për përshtatje, por kjo qëllimi është për të konsoliduar financat, për të ulur borxhin, gjithmonë duke u fokusuar nga ana e ardhurave, për në asnjë mënyrë për ngritjen faktike të taksave. Për shembull, kjo gjë bëhet përmjet ristrukturimit. Kohët e fundit janë marrë masa për të forcuar administrimin tatimor. Our recommendation is that by combining ongoing efforts to strengthen tax administration and looking again at the design of the tax system, making it more simple. Pra, qëllimi është duke forcuar administrimin tatimor dhe duke shikuar organizimin e brendshëm të sistemit tatimor, duke bërë atë më të thjeshtë, strukturën e tij, duke bërë atë më të thjeshtë. With fewer exemptions and fewer special rates for certain sectors. Me përjashtime më të pakta, me ca tarifa më të veçanta për disa sektorë të veçantë. It should be possible to increase revenues and have a lower deficit over the medium term. Mund të rriten të ardhurat dhe mund të ulet deficiti me afat të mesëm. Në kuadër të bashkëpunimit me FMN-n,
dhe në mënyrë automatike në rritje të bazës. Sigurisht që synimi jonë është të kalojmë në politika afatmesme dhe këto të krijojë një parashikueshmëri më të mirë për të gjithë fëmijët. Dhe një administrim më i mirë i institucioneve tona për të ulur informalitetin, por njëkohësisht për të rritur dhe bazën të ardhurave dhe për të mbushur në mënyrë permanente dhe afatmesme. Përshëndetje. Faleminderit që na keni pyetje për përfaqësuesin e FMN-s. Gjatë fjalës tuaj ju thatë se qeveria bën mirë të rishikojë nismën e fundit për korporatën e investimeve. A më ka thoni nëse kjo nismë miratohet që është propozuar? Më ka thoni pak më konkretisht çfarë risku ndan? What risk do you have in mind Pyetje për ministra. for this corporation? And the question for the minister. Ministria përgjithëse për ndryshimin e ligjit të PPP-ve, e cila në algoritmu do ndërpriste dhënien e propozimeve të parapërkuara. A keni një ide se pse ky ligj nuk është miratuar ka 3 muaj që kanë Why has përfunduar the law not diskutimet? been adopted even though it's been concluded discussions since 3 months ago? Thank you for the question about the Albania Investment Corporation and our suggestions related to that corporation. Faleminderit për pyetjen që bën për korporatën e investimeve shqiptare dhe për sugjerimet tona në lidhje me të. We understand that the government wants to improve the use of government assets. Ne kuptojmë që qeveria dëshiron të përmirësojë përdorimin e aseteve të saj. Our advice is to make sure that if you create a vehicle like this, you make sure that it is well designed and and in that context we have some concerns about the earlier draft. Pra, nëse keni një qeveri ka ndërmend të krijojë një instrument të tillë siç është ky, shqetësimi ynë është që ky instrument të jetë sa më i mirë dizajnuar, domethënë sa më i mirë i konceptuar dhe i ndërtuar. Dhe në draftin që kishte disa, ju said that in the previous draft there were some. We had some concerns. Kishim disa shqetësime në lidhje me draftin e parë. For example, it will be important to make sure that all investments from the public sector go through a similar process, a similar cost-benefit analysis to make sure that you get value for money. Pra së pari duhet siguruar që gjithë investimet e sektorit publik të jenë të kalojnë në një procedurë me qëllim që të ketë të sigurohet vlera për paratë e shpenzuara. It's also important to make sure that financial risks are limited. Therefore, a corporation like this would need to function on a commercial basis. Gjithashtu që riskjet financiare të jenë kufizuara. Ne mendojmë që një korporatë e tillë do të ishte mirë të funksiononte në bazë komerciale. It would need to have strong oversight and there should be clarity on what would be the government's contributions. Duhet kishte një mbikëqyrje shumë të qartë dhe të fortë dhe duhet ishte i qartë se cili do të ishte kontributi i qeverisë në të. So we have delivered our suggestions to the authorities and we welcome their intent to have another look at the proposal. Ja kemi dhënë sugjerimet tona autoriteteve dhe presim që ata të shikojnë propozimin tonë, ta rishikojnë edhe një herë. Ndoshta edhe diçka në këtë aspekt, pastaj do të sugjeroj. Thash në fjalën time të mëparshme që ne jemi të konsultuar për dy rekomandimet, ardhura nga FMN, delegacioni me objektivin e parë për të sqaruar këto shqetësime dhe për të marrë sugjerime të vlefshme për të përmirësuar ligjin, por jo vetëm. Ka edhe akte rregullatore, të cilat mund të jenë të draftuara në përputhje të plot me gjitha rekomandimet dhe të vinë në të njëjtën kohë si një paketë për të rritur transparencën dhe ulur shqetësimin. Në këtë punë kemi angazhuar ekipe të cilat janë duke adresuar këto shqetësime dhe shumë shpejt do kalojë dhe në pjesë në konsultim publik. Për sa i takon ligjit për PPP-ve. Nuk mund të them që është 3 muaj. Kalimi i ligjit në komisionet parlamentare nuk beton kaq brapa në kohë, por nuk synohet shtyrja e saj përveç korrigimit
dhe rolin e ri të Ministrisë së Financave. Për te faktit and the new role of se our nuk ministry. ka kaluar akoma në parlament, dhe cilën nuk mund t'ja I përgjigjet, cannot say why nuk është it në has not been submitted to Parliament. It's not been discussed. mund të them që ne nuk na ka penguar kjo për të But this vijuar has punën. not prevented us to Kemi filluar që në mars ngritjen e njësisë monitorimit, e cila është duke marrë nga gjithë ministrit e linjës dhe nga pushteti vendor, kushdo që ka qenë ekspozuar me një kontratë të tillë, të gjithë informacionet, i cili është duke ardhur diku më shpejt, diku më lart, dhe duke u punuar in-house në ministri për të strukturuar këtë informacion si në aspektin ekonomik dhe financiar ashtu dhe juridik. Dhe në vijim ne kemi kërkuar dhe mbështetjen e FMN-s për të na asistuar me një ekip për ta strukturuar këtë informacion që marrim dhe për të adresuar risqe fiskale të mundshme, të cilat do evidentohen mbas një analizë. Sot duhet i shikojmë. Po puna nuk ka ndërprerë për të vijuar edhe market në ligjore të cilat janë detyrimi i ministrisë. Klodi nga Top Channel, dy pyetje për shefin e misionit. Ndani dhe ju të njëjtin shqetësim me Bankën e Shqipërisë për implikimet që mund të ketë tensioni politik në ecurinë e ekonomisë. Do you share Pyetja the e parë same, dhe- një minutë, do you share the same concerns with the Bank of Albania regarding the political tensions, their effect or impact on the country's economic development and growth? First, and then he has got another question. Dhe pyetja e dytë, kur thoni që një sër masash fiskale të viteve të fundit kanë ngushtuar kanë ngryr bazën tatimore, dhe sugjeroni qeverisë që t'i përmbys ato. Undermine the tax base, and if you suggest to the government to review them, to A mund reverse ta them. thoni konkretisht për çfarë Can keni you be fjalë? more specific as to what you meant by that? Faleminderit. Your first question was about the political environment, Pyetja e parë ishte për mjedisin politik, për klimën politike. which is something that we follow, but is certainly not our area of expertise. Është gjithçka që sigurisht e ndjekim, por nuk është ajo që ne mbulojmë. So far, we do not see in the numbers, the evidence of economic growth, signs of an adverse impact of political tensions. Deri tani nuk kemi parë, duke u nisur nga shifrat e zhvillimit ekonomik, ndonjë ndikim të zhvillimeve politike, ndikim të keq në to. We also have not included in our projections this kind of effects. Dhe But- as në parashikimet tona nuk I kemi përfshirë efekte të tilla. But it is true that political tensions can result in lower investment and lower consumption. So there could be a risk in this area. Por e vërteta është që këto mund të ndikojnë investime pa konsum më të vogël, pra mund të ketë një rrezik në këtë fushë. Your second question was about the tax system. What did I mean when I mentioned increased complexity of the system in the recent years? Pra, pyetja ka të bëjë me bazën tatimore e dyta. Çfarë kam unë parasysh me rritjen e kompleksitetit të strukturës tatimore? Besoj the measures that need to be reversed, that you said. Yeah. We look at the tax system as a whole, and we see that in the past 2 years, there have been quite a large number of revisions, relatively small revisions, but quite a lot of them, in terms of lowering rates or introducing exemptions for specific subsectors. Neve shikojmë një sistem tatimor në përgjithësi, në gjithë tërësinë e vet. Kemi vënë re se gjatë 2 viteve të fundit janë bërë disa rishikime të këtij sistemi tatimor. Gjëra të vogla, por janë bërë disa të tilla. Siç për shembull janë ulur tatimet për disa sektorë të veçantë. There have also been changes in the threshold for the VAT Apo ndryshime në pragun e TVSH-s, and for profit taxation, which make the system more difficult to manage. apo për tatim fitimin, gjë që e bën sistemin më të vështirë për tu menaxhuar, për tu administruar. We don't identify specific ones of this list to be reversed. Nuk është se ne kemi caktuar zëra të veçantë në këtë listë të cilat duhen eliminuar apo. Our advice is really to step back, look at the system as a whole,
and then think again how it can be made more simple, more equitable across companies, across sectors, and easier to manage. Propozimi apo ideja jonë është që të rish ta shikosh të kthesh mbas, të zhvendosesh pak mbrapa, ta shikosh sistemi si thua nga jashtë, edhe të shikosh se ku mund ta bësh atë, çfarë mund të bësh për ta bërë sistemin më të thjeshtë, më të barabartë për të gjithë aty paguesit. The minister also managed the importance of trying to reduce the informal economy, which would indeed be an objective of making the tax system more simple and more easy to administer. Gjithashtu ministra përmendi uljen e informalitetit, e ekonomisë formale, edhe kjo është një gjë të cilën neve do ta sugjeronim fort për ta bërë sistemin më të menaxhueshëm, më të thjeshtë, më të barabartë për gjithë. Mund vetëm të shtoj diçka. Në fakt, është e rëndësishme që analiza të bëhet për të parë rezultatin e këtyre vendimeve. Por duhet të nisemi nga fakti dhe objektivi pse marrën këto vendime. Këto marrën për të stimuluar zhvillimin ekonomik në disa sektorë, siç është ai turizmi, në veçantë. Dhe ky element janë shumë të rëndësishëm, elementi kohë. Dhe në elementi kohë, mirë administrimi i gjithë sistemit është pak i rëndësishëm sa edhe kompleksiteti apo thjeshtimi i tij. Dhe e dyta, nëse në nivel apo të mesëm strategjia e kësaj lehtësie do sillte një ritëm dhe një gjenerim të ekonomisë, duhet parë se si kjo mund të pra nuk është domosdoshmërisht e nevojshme në reverse, por është një analizë për të kuptuar edhe benefitin dhe fokusin në rezultate më të para të konkurshmërisë të sektorëve të veçantë siç është ai turizmi për të ridimensionuar dhe zhvillimin ekonomik. Gjithashtu. Hola, mikro televizionit s'kam. Qeveria shqiptare po planifikon miratimin e 2 kontratave të reja të partneritetit publik-privat, kanë parasysh Shak Semilot Bandren dhe Orikum Dukar. Një pyetje për përfaqësuesin e FMN-s fillimisht, si komentoni mosmarrjen në konsiderat të kritikave tuaja të vazhdueshme ndaj kontratave PPP në këtë drejtim, duke marrë parasysh edhe faktin që sot fundi është miratuar dhe një kontratë e re për koncesionin e laboratorëve në shëndetësi. Një pyetje për ministren, duke qenë se tha se jeni të monitoruar kontratat aktuale, a keni ju një projekcion edhe për këto kontrata të reja që parashikohet në shkruar? Regarding PPPs, the first thing I should mention is that we do not assess individual projects. We do not check if specific projects do or do not meet the criteria in terms of whether they are needed, whether they provide value for money, whether the risks are too high. Për sa i takon PPP-ve dua të them sepse ne nuk merremi me PPP të veçanta. Neve kur flasim për PPP kemi parasysh, nuk merremi për shembull nëse ato janë nevojshme, nëse janë zbatuar kriteret e duhura për dhënien e këtyre kontratave apo tjera. Neve shikojmë problemin në përgjithësi. What we do is comment, give advice on the system that exists in the Ministry of Finance that has already been strengthened over the past year, but that needs to strengthen further. Neve shikojmë sistemin, japim komente tona për sistemin, një sistem I cili në fakt në Ministrinë e Financave është forcuar viti që shkoi, por ka nevojë të forcohet edhe më tej në të ardhmen. So we're talking about the gatekeeper function of the Ministry of Finance, so that it is involved at all stages of the process to check if the projects are viable and if the risks are not too high. We're also talking about monitoring through the process and doing risk management reporting on an annual basis. Pra, si thash, ne shohim procesin në tërësi, shohim se rolin dhe funksionet e Ministrisë së Financës në lidhje me këto lloj kontratash, nëse zbatohen siç thamë pra kriteret, nëse shikohet, analizohet risku që ato përmbajnë. Këto janë gjërat që ne shohim. The idea was that you as IMF always proposed that the
care should be taken of PPPs, and the government continues to give contracts or conclude contracts with PPPs. That was the idea. Ligjeri The new law limiton PPP-t e pakërkuara restricts vetëm në disa fusha, nëse gjithë jemi familjar me only in ligjin. some certain areas. Nuk limiton proceset të cilat kanë nisur, për të cilat vëmendja e shtuar Processes that have e të already gjitha këto, started, si Ministrisë Linjës, for which por edhe greater Ministrisë Financave, attention should është be e shown. diskutuar. Of course, our ministry is Dhe në të tretë projekte të with its cilat do eyes përmenda, open. janë bërë kujdes në dy aspekte. And Së pari në aspektin e negocimit para prak, the preliminary negotiation dhe mos në phase, atë të rrugëve ka especially shifra regarding konkrete, the roads të cilat project, Ministria përkatëse which besoj është më në gjendje të japi përgjigjen the line e shifra, ministry may be por in a jemi të better gjithë position të to ndërgjeshëm provide që you ky information, kontratë është negociuar but përpara it's se a të fillojë. negotiated contract. Sikurse dhe kontratat e laboratorit, të cilat And janë the laboratory përmirësime të ndjeshme në aspektet juridike, të cilat do të ndikojnë Which në monitorimin e tavaneve buxhetare në vijim. Të fundit, has me mbështetjen e të IFS-s, si juridical partnere që në fillim advantages which will help procesi us to dy vjet më monitor parë. it. Procesi i cili po It's a riforcohet process that me is kërkesa being shtesë, reinforced sidomos në with ky new rol i shtuar, requirements. Now deri they edhe në have shtim të an added kërkesave për të role gjithë as ministry. mbështetjen e IFC-s në të gjithë kontratat koncesionare të kësaj in Ministrie të cooperation Shëndetësisë. with IFC. Dhe mendojmë që e kemi nisur këtë rol pavarësisht We nga have korrigimit. started this Me dhe me to këto exercise tre this role even though the law is not yet approved. Bardi se i dara si rrëdhë televizionit shqiptar. Albania Unë kam një Radio kompliment Television. për zotin Martin dhe pastaj edhe një Compliment pyetje for për you ta. and a question for you. Komplimenti ka të bëj së pari me Compliment for you. deklaratën e Fondit Monetar të Zyrës së Tiranës, që më duket deklarata më e plotë e bërë të Which paktën seems fraq to ose me në ndjek a very Fondit complete, Monetar në Shqipëri. indeed one of the most complete E dyta është një pyetje statements. për zotin Martin që ka të bëjë me një rikthim brapa. Po kthehem në majin e vitit I'm going 2018 back to May në of raportin e parë 2018 post monitorim të in the Fondit Monetar first Ndërkombëtar. post-monitoring report. Ju atëherë keni kërkuar qeverisë shqiptare You asked që the government të then rishikoj, i keni sugjeruar You have që të rishë suggested taksizën dhe taksën për to naftën, increase që excise të rishë and tax taksën e for karbonimit, gas, taksën e tjera të karbonit, circulation, që të zgjeroj tax bazën e and carbon tatimit tax, mbylljen e shtuar për ilaçet, to për banesat expand e reja, the base për for arsinjen dhe VAT për sektorët e përjashtuar. for Si medicines dhe and keni kërkuar rikthimin e taksës së biznesit të vogël, and the dhe restitution prapë në përjashtimit of nga the 30 tax lekë for në small 24.000 businesses lekë. from Ju pak 30 më përpara thatë që nuk 30,000 kërkoni to ndryshimin e 24,000. taksave. Ka ndryshuar qëndrimi i FMN-s, apo argumentat e Ministrisë Financave ju janë duke më bindse Have për të you mos hyrë changed taksa your për shqiptarët? position or your argument, the arguments of the ministry have convinced you to the opposite? First, thank you for the compliment about the concluding statement. Faleminderit për komplimentin, për deklaratën. We hope it is helpful. Shpresojmë që do t'ju hyjë në punë. Then regarding your specific question about tax legislation, Në lidhje me pyetjet për legjislacionin për tatimet, për taksa, if you go through earlier IMF staff reports, you will find quite a list of suggestions. po të shikoni raportet e mëparshme, aty do të gjeni një listë me sugjerime. There were some in the report a year ago. We also had some in November in our staff report. Edhe në raportin që kemi bërë në nëntor dhe aty kemi disa rekomandime përveç atyre që përmendët. We think that all these suggestions would be useful for the government to have a careful look at. Mendojmë që të gjitha këto sugjerime do të ishte, qeveria do të ishte mirë t'i shikonte me kujdes. So in that sense, we are not taking them off the table, Kështu që me këto dua të them se nuk është se po I heqim nga tavolina e diskutimit. but what we believe would be the most useful next step Por ai që ne mendojmë se do të ishte hapi më I dobishëm, hapi tjetër më I dobishëm, would be to have a comprehensive look at the system, to look at what has changed over the past few years, është që të shikohet sistemi në gjithë tërsinë e tij. Të shikohet se çfarë ka ndryshuar në të gjatyre viteve të fundit. to look at our suggestions and other people's suggestions Të that have shikohet been made, sugjerimet që kemi bërë ne, sugjerimet që kanë bërë të tjerët,
and to look at the objectives of the system, and then to come up with a plan for making adjustments. Objektivat pasaj të sistemi dhe pasaj të dilet me një plan për të bërë përshtatje të ndryshme. Faleminderit.